Kaq vite, sa 25 vite sa je te biznes, sa ka ndryshu ndër vite, a ka ma shumë që porosisin se sa që ka ndryshu ma parë? O, shumë më çove mrapa, domethonë ka ndryshu mjaftushëm se kur kom fillu unë me bakllava, mas pari kom fillu me bakllava, tani këto tjerat me bruma. Kur kom fillu atëherë, as nuk ka pas telefon, vetëm telefonat shpis ka pas. As ka pas rrjete sociale, as telefonat vogël. Edhe, edhe ka qenë kohë e gëzushme se u kthy prej luftës, mirë po ka qenë edhe një kohë kur u deshke me prap me mbijetu, sikur, sikur edhe para, domethonë, 10 vjete para lufte. Edhe atëherë kemi mbijetu se regjimi i Beogradit na largoi krejt prej punëve, edhe mas lufte tani qashtu pa punë, Edhe ishin kohë të vështira atëherë. Gjithçka, gjithçka, gjithçka kum bo me, me mjete të bajtuna, se s'kum pas mi ble të rejat. Tash i kom kushte, tash kom ble, tash po. Atëherë gjithçka me, me frigorifera të vjetër që mbajt, me saça, me furra, me krejt që i kemi marrë të përdorne, se i marrsha ma lirë. E tash, tash është krejt tjetër prej atëherë. Kurrë s'jom dorëzu, domethonë, aq sa kom pas punë, s'e kom pas shumë problem. Veç a kisha mi dhonë fëmive bukë, mi, mi pagu, e kom pas gjithmonë qira, me pagu qira, me pagu rrymë, me pagu qato e kisha mjaftu.